Ku e ki kallashin? Po de po Hasan, ku e ki? Po çfarë kallashi more une? E, le. O muj, kadal, kadal. Shty më në tonë. O kadal për burra, mos... Shty pak më në tonë, shty. Na, na, veç pak. A mos e ki fjalën për një pushkë t'milicive, burrë. O, hiç s'po më intereson, mo, veç. Shty pak më në tonë. Kadal për burrë. Unë e kum gjetë, muj, e kum gjetë një pushkë për... E prishtë isha, burrë. Ku e ke lonë? A? Ku e ke lonë? O, vëlla, s'dita ku me lonë e, e çova te kavaqi thash e ndreq. Te luta? Po, bini, a di çka? Shkoni, prej qësaj unë dhe thuni drejt. Më ka çu Hasani, jau jep. Qare s'ka pe, vëlla. Qy, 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 Na me shku me marrë, a? Po, de? Nga këtu. Shpejt me shku te luta, me marrë atë kallashin, edhe me çu, me çu te mali Lushës, te ai lisi i trashë, a di ku është? A, po, po, Te lisi, ma len aty. Qysh jo, e di more. A u kry? U kry, be s'on problem.